Në Gjirokastër është hapur zyrtarisht dyqani më i ri i rrjetit Gotek, duke e çuar në 25 numrin total të dyqaneve të kësaj marke në Shqipëri. Zgjerimi i pranisë së Gotek në këtë qytet historik vjen si një investim që synon t'u ofrojë qytetarëve zgjidhje moderne dhe produkte cilësore për çdo familje dhe biznes. Përfaqësuesit e kompanisë theksojnë se klientët do të marrin jo vetëm cilësinë, por do të gjejnë edhe çmimet dhe ofertat më konkurruese në treg. Gjirokastra bëhet sot dyqani 25 i Gotek Electronics në Shqipëri dhe jo pa qëllim. Për ne Gjirokastra është një qytet me traditë, karakter dhe ndjenjë të fortë të komunitetit. Pra, këto janë vlerat që përputhen plotësisht me misionin e markës tonë. Qëllimi jonë është të ndërtojmë një rrjet të gjerë të dyqaneve me produkte që bëjnë më të thjeshtë përditshmërinë dhe ofrojnë komoditet për çdo shtëpi dhe familje shqiptare. Zgjerimi i rrjetit tonë nuk do të kishte kuptim në fakt pa Gjirokastrën. Familjet e reja do të kenë mundësinë për të kompletuar shtëpitë me pajisje moderne, duke zgjedhur mes markave më të njohura dhe duke përfituar nga blerjet me këste. Bizneset, sidomos ato të hotelerisë, do të mund të mbështeten tek ne për zgjedhje profesionale dhe të besueshme për çdo nevojë në çdo kohë. Ne do t'ju mirëpresim në Gotek Gjirokastër jo vetëm si blerës, por edhe për të shkëmbyer përvoja dhe sugjerime. Ejani në Gotek, sepse këtu nuk do të gjeni thjesht pajisje, por sigurinë se keni bërë zgjedhjen e duhur për familjen tuaj. Është kënaqësi për mua dhe për ekipin tim të gjendem në qytetin e bukur të Gjirokastrës, një qytet që ka tradita, një qytet i bukur, një qytet me njerëz të mrekullueshëm dhe me një mikpritje të veçantë. Qëllimi dhe misioni jonë është që të gjendemi sa më pranë konsumatorëve, sa më pranë qytetarëve të Gjirokastrës dhe jo vetëm, me produkte të mira, me çmime të leverdishme dhe mbi të gjitha me një shërbim shumë të mirë. Neve duam që klientët të ndihen komod me produktet tona dhe jeta e tyre të bëhet sa më e bukur dhe sa më e thjeshtë. I mirëpresim të gjithë në dyqanin tonë më të ri në Gjirokastër. Gotek synon të krijojë hapësira mikpritëse, ku çdo blerës mund të gjejë produkte të personalizuara, të përshtatshme për buxhetin dhe nevojat e tij.